Peter Zingraf, ambasadori i Gjermanis në Tiran, shprejt se arestimet e spak dhe shpaljet non grata, kanë sel fillimin e një epoke të rej për drejtësin, por që e ndekan e voj për më shumë kohë dhe hapsirë. Aber ich sage gerne Por hetimet që janë në vijim nuk do të doja të jepja komente. Institucionet e reja ose të krijuar arishtazi në kuadër të reformës në drejtësi kanë filluar të shpërfaqin efektet e tyre dhe unë besoj se do të ishte naive të mendohej që me këtë fazë të re të institucioneve të drejtësisë brenda një apo dy vitesh me një të rënë të lapsit, do të përmirësojë gjithçka në këtë drejtim. Këto institucione kanë nevojë për kohë, për hapësirë në mënyrë që të tregojnë të, të gjithë efektin e tyre, dhe unë mendoj gjithsesi në atë që është arritur në këtë muaj të fundit, kemi të bëjmë fillimin e një epoke të re. Integrimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian e, e shikon si një proces që duhet të vijojë, por duke lënë të nën kuptohet se drejt BE-s duhet të shkojnë bashkë me Maqedoninë e Veriut. Daran, mit partnern, uh, und das... Ne jemi duke punuar bilaterale, që projekte të tila bilaterale, si ato që u shfaqen mes Bulgaris dhe së Severiu të mund të zjedhen sa më shpejt dhe që projekte të jetës për para. Për fatë keq është kështu sepse problemet të tila bilaterale nuk do të duhet të ishin pjesë e këti procesi, por po punoj me partnerët për zjedhjen e ti dhe shpresojmë që së shpejti, këto bisedime të nisin. Edhe për para nisjes formale të antarësimit, ne jemi këtu, ne si Gjermani, ne si BE. Bëj është këtu fuqishëm prezent si partneri bashkëpunimit, si donatori i rëndësishëm. Një pjesë e punës që duhet të bëjë dhe në qeljen zyrtare të negociatave është e bërë. Për nismën e legalizimit të kanabisit, diplomatin nënvizon se duhen parë mirë ndikimet e këti vendimi sidomos në punën që bëhet kundër krimit të organizuar dhe korupcionit. Ky proces, pra procesi vendimarjeve në këtë drejtim që ka të bëj me vendosin e regullave e liberalizimin të mund të jetë sa me i thellë që të jetë mundur dhe sa me i konsultuar, duke beshuar me aftmire dhe efektet ansore nga të cilat a i do të shëshëroj që lufta kundër krimit të organizuar dhe korupcionit të mos dëmtojnë nga regullat të cilat janë vendosur pa u konsultuar në mënyrën e duhur dhe pa transparentës e duhur. Ambasadori i Gjermanis në Tiran, Peter Zingraf, shprehet i vendosur për bëshpunimet të tjera me partnerët shqiptar për vazhdimin e projekteve që synojnë stabilitet në kontekstin e përafrimit në procesin e integrimit në bashkimin e Europian.